Pas gjithë rëmujës që shkaktoi ndarja me Jozin dhe gjithë komentet që pasuan, Loredana e shtëpisë më të famshme në Shqipëri ka zgjedhur të shkëputet për pak nga zhurma virtuale duke nisur pushimet në jug të Shqipërisë. Në një story të publikuar së fundmi, ajo shfaqet në një ambient relaksues buzdetit e rrethuar nga njerëzit që i quan të zemrës. E veshur me stil dhe i qeshur, Loredana duket se po gjen paqen mes miq të ngushtë, ndërsa pushimet duken si një frymarrje pas një periudhe të tensionuar. Në mbishkrim, ajo e thot qartë: "Me njerëzit e mi të zemrës", një mesazh i qartë për ata që janë ende pranë saj dhe kur bota jashtë ka shumë zhurmë. Nga ana tjetër, Jozi u shpreh se në çifte ka ndarje dhe ribashkime në një bashkëbisedim me fancat dhe pas këtyre zërave, Loredana ndau një fotografi me një djalosh simpatik, duke mos treguar më shumë rreth raportit të tyre. A ishte kjo një kundërpërgjigje për Jozin? Këtë e di vetëm ajo.